Βαφτιάρ τζέρα ιβδίκ μνίζεται τέτοια νάρ ημινάν κιν τέτα διατετέ. Να ρε πάρτι νόμουρ τρέκιν δε πες. Παρπαρίν. Όσε σεν βασίλη σι τσιού χεϊνδρούσε. Να σεν ημινε σκέντε σε βδέκια σθούχε σε βδίχηκαν σε μούντια να μελτσί. Αιώ είστε προλογαρίτουρε δε συντήτε ελερήμι τί να μπούρ. Παρκτά αρσούε η βλάι και κισάρδουρ περταμάρ. Μόρι βέσαι σε μπαϊφιάλ βέτεν περκουφόμεν. Komanda nuk mund të varroste aty sepse dënimi i kishte mbaruar. Për këtë arsye i thotën të vëllait të blinte një arkivol në Saran. Sipas dëshmisë së ish të dënuarit Bujar Bakalli, i vëllai Baftiarit ashtu veproi, por komanda nuk ja dha kufomën ta merrte, pasi e interpretoi se kishte vdekur kur i duheshin edhe disa orë të lirohej. Ajo ja mori arkivolin, por nuk e varrosi Baftiarin me arkivol. E varosin vendin e caktuar, duke hedhur në grot me i shishe me emër, si gjithë të dënuarit e tjerë në varrez në fshatit. Arkivolin e mbajti komanda, e përdori si mjet transporti për gjithë të vdekurit, kjerdhen më pas, pasi kampi nga varreza ishte rreth 1 kilometër larë. Po kush ishte ky njeri dhe përse ishte dënuar? Baftiar Ibrahim Xheraj, lindur në Ishëm në vitin 1933, banues në Durrës, punonte mekanik me punë në parkun hekurudhor të Durrësit. U arrestua më 27 orë 1981, kur ishte 48 vjetë. U akuzuan bastën e një 55 fraksionit të kodit penal, para agitacione propagandë kundër shtetit. Si pas gjukatës, i pandehur ishte vendosur në Durrës në vitin 1929. Në vitet 52-54 i kishtë një kurs specializimi në Poloni për i parimin e frenave të lokomotivave e vagonve. Me këthimin në Shqipëri, deri kur u arrestua, punoj në ndërmarin e hekurudave në Durrës. Gjukata i bënte karakteristikën si njeri me personalitet negative shfaqjet huaja, si tendenca e rehatis munges e shpirtit sakrificës për buzje punës, vënje interesit personal mi atët përgjithshëm, tërheqja, para vështirësive e shkëputje nga shokët dhe jeta. Theksohi gjithashtu se kishtë zhvilluar agitacion në vitet 64-81, se kishtë thënë që Shqipëria ishte vëndi prapambetur, tregu ishte bosht, vetë me lakra e spinaj, rogat ishin vogla. Në Poloni kishte fabrikat të mëdha, jetohe i mirë, punëtori hekurutës shpërblehe i mirë. Gjukata vrente, si armik i betuar i partisë e shtetit tonë, a ishtë munduar që në përmjet agitacionit gojori, jo vetëm të rësoj të vërtetën socialiste, i jetë në regjë lullëzën për dit në vendin tonë, por edhe të ironizoj fjalën e partisë të shprehur në përmjet organit saj, Gazetës Zëri Popullit, në mënyrë që të ndjelë mos besim, akuzohej edhe se kishë faqur dëshiren për teror nda ju dhekjes, pavarësi se kjo nuk u vendos me ndojinën të kodit penal. Këta e duan me automatik të gjithë kur dalin tribun, ishte shprehja që ishte interpretuar si teror. Ishte thjesht një mlef sepse personi nuk ishte asnjë mundësi për një veprim tillë, as ndërmori ndonjë hap në këtë drejtim. Gjykata e rrethit Durrës e vendosur në parkun e mjeteve hekurudhore në Shkozet, drejtuar nga kryetari Mirjan Kapo, me pjesëmarrjen e prokurorit Aristotel Koti, e deklaroi fajtor dhe dënoi me 9 vjet heqje lirie, dhe heqjen e drejtës zgjedhore për 5 vjet. Kujto pikal na sjellë edhe raste të tjera po kaq të dhimbshme. Regjimi komunist nuk kurseu as gratë dhe as fëmijë. Tronditse është edhe historia e shkëlqim Abazit. Në moshën 17 vjeçare ai ndodhej në burg. Atë ditë në të vërtetë e kishte harruar që ishte dita e tij lindjes. Ishte thjesht një ditë tjetër e ftohtë në kampin e Repsit, ku e kishin çuar fiks një muaj më parë. Pas 2 muaj shëtuesie, ishte dënuar me 5 vjet burg, sepse partia mendonte që ai duhej të ratisej, kur atij as nuk i kishte shkuar ndërmend. Në të vërtetë ja pren kostumin për 10 vjet, siç e kishte kërcënuar hetuesi, por nga që ishte shumë i madh për një 16 vjeçar ia lan 5. 5 vjet ishin megjithatë shumë për një djalë aq të ri, i cili duhet përballonte punën e rënd të minierës dhe dhunën e policëve, të cilët e kishin pritur me shkopin kohë me që mbrëmjen e parë që kishte mbritur në kamp. Po atë mbrëmje, kishte kuptuar edhe dallimin e madh mes policëve dhe burgosurve, njëri prej cilëve i ngriti tesha dhe drejtoi pa shumë fjalë për të shtratit i tij në kabanon. Kishte nisur të miqësohej me të burgosurit edhe pse ata nga mosha ishin thuajse gjyshrit e tij. Disa ishin nga Berati, kishin qenë miq të gjyshit ose të tatit. Ati balistit të të mërshëm, si që kishin quajtur hetuesin,
dhe kjo e kishte përshpejtuar miqësinë. Edhe atë 23 dhjetor, kur pasi u kthye nga puna, i than të merrte lugën në bres se i kishte ftuar Xhadauti. Mendoi se ishte një shprehje tjetër e kësaj miqësie. Mes dënuarve ishte bërë zakon që kur dikujt i vinte dikush nga familja, ai mblidhte miqtë e tij për të ngrënë një vakt ndryshe. Shkëlqimi u ndje madje i privilegjuar. Ishte vlerësim shumë i madh ky, të të ftonte njëri për një vakt bukë. Një vakt bukë atje ishte një ditë tjetër, se ne kur nuk e mbushëm barkun, ka treguar ai. I kujtohet që kur pa tenxherën me fasule dhe fijet e pastërmas, vetëm turpi e ndaloi të mos u hynte me kokë ushqimeve, por nuk mund të niste ai i pari. Kur matat pyesja si i kishte nga familja Xhadauti, plaku e kuptoi dhe më tha, gëzuar o çun dhe ndas, Zoti ta bëftë të letë, dalë sa më parë dhe të veç edhe 100 vite tjera. Shoku me të cilin u arrestua Vladimir Shena, e kishte mbajtur mend nga procesi ditëlindjen e shkëlqimit, edhe u a kishte thënë edhe tjerëve, të cilët menduan si e si të bënin diçka të bukur, për ndoshta më të riun e kampit, dhe vërtet ja dolën t'i mbushnin zemrën me një ngrohtësi që nuk e ndjente prej kohësh dhe nuk e ka harruar as sot. A mund të mendosh të festohet ditëlindja në burg? Ja, mua ma festuan. Ai 17 vjetori festuar nga njerëz që nuk kishit çfarë të më jepnin tjetër, veç zemrës, është shumë i veçantë. Dhe atë menu me një tenxhere fasule dhe dy fije pastërma me numur nuk e krahasoj as me menu të restoranteve të botës ku kam qenë pas viteve 90. Aq mbresa më kalon. Ishte një dhuratë e papritur, shfaqje dashurie, përkujdesje, fjalë të ngrohta në një vend kur të gjitha këto mungonin. Kur kishte mbritur në reps pas një rrugë gjatë me autoburg, oficerët që i kishin shoqëruar ishin larguar duke u thonë, këtu i lënë që eshtrat, mos e nxirrshin ma kryet prej burgut. Nuk e besonte që ja kishin thënë me të vërtet të fjalë, ata që marrin rrobën e së drejtës dhe rregullit, dhe nuk ishte si të mos mbetej i mrekulluar nga ajurimi ngrohtë, aq njerëzor, i atyre që marrin rrobën e kriminelve, gëzuar o çun dhe ndas, Zoti ta bëftë letë, dalë sa më parë dhe të veç edhe 100 vite tjera. Ishte një ndodhi që nuk tregon se brenda telave me gjemba kishte jetë, por njerëz, për këtë arsye shkëlqimi thotë që ka falendëruar 1 milion herë ata burra dhe vazhdon t'i falendëroj edhe sot shpirtrat e tyre. U burgos në i mosh kur ende kishte për të mësuar të mirën dhe të keqen. Prej tyre mundi të bëhej njeri më i mirë. Shkëlqima bazi u lirua nga burgu në vitin 1973, pasi vuajtje dhe 3 vite në spaq dhe ende sot një sy dhe një vesh i ka dëmtuar nga torturat e hetuesisë. Edhe të burgosurit të ndronin, ma dje guxonin të kalonin telat me gjemba në përshirin e plumbave, kështu ndodhi me Ilias Agoselen, më 14 gusht 1983, duke përfituar nga i ftes për dasëm, duke pasur një pinç dhe një thik me vete, nise drejt kufirit në fshatin Blate Poshtërme, në vendin e quajtur Reshan, arrin të kaloi klonin, por kur ishte vetëm 30 metra larg kufirit, kapet nga i siti i përbër nga tre ushtar kufiri dhe dorëzohet ndek në punëve të brendshme. Gjykata midis tjera shprehej. Në saktimin e masë së dënimit, gjykata e Dibrës ka parasysh rrezikshmërinë shoqërore të veprës. Raportet e rëndësishme që janë prekur, të cilat kanë të bëjnë me pavarësinë e Republikës Popullore Socialiste e Shqipërisë, fuqinë mbrojtëse të atdheut tonë, faktin që faza e realizimit saj ka qenë shumë e avancuar, dhe se ajo nuk u realizua, për shkaqet pavarura nga vullneti i të pandehurit, por gatishmërisë së plotë dhe vigjilencës së lartë që tregoi një siti kufitar në këtë pikë. Gjykata e rrethit Dibrës noi me 14 vjet heqje lirie. Krimet komuniste kanë qenë të tmerrshme, për te imagjinatës njerëzore. Faleminderit.